herë të parë kemi afat. Dhe Audin, çfarë kam kërkuar unë aty? Ti jetë shkurt i vitit 2023. Më tharë, pse morë, si pse jo shkurti? Ma shpejt, ma mirë. Jo, tha, nuk bën shkurti morësi. Më tharë, shkurti atë thanë morësi. Hajtë pa e loj morësi. Në fund, unë pranova. Thash pa e loj morësi. Pa ta lënë krejt. Nuk është që a i s'pëpajtot me mua. Po s'pëpajtot me propozimin e Bashkimit Evropian. Kjo është e reja e kësoj situate. Saj, mos u pajtu me mua. Nuk ka ndodhur për herë të parë. Kur unë i thash përfaqësuesit të lartë Bashkimit Evropian Borrell me 19 nëntor në mëngjes në Paris ku ishim për forumin e paqes atje, propozimi franco-gjerman. Tha jo, tha, nuk është ky propozim franco-gjerman. Ky është propozimi Bashkimit Evropian. A ka qenë, tha zotëri Llajçak, në takim me Bon dhe Plotne? Thash po. Ky është propozimi Bashkimit Evropian. Thash në rregull zotëri Borrell, tash e tutje do ta quajmë propozim Bashkimit Evropian. Të mbështetur nga Franca dhe Gjermania. Po, në Bruxelles e poshtë që po të ishte propozimi Bashkimit Evropian, nuk heqë dora shkollaj. Një mendë në qenë nga Franco-Gjerman. Si bëhet tash që Bashkimi Evropian, a shkollaj, tha, po mërë me veç për targa, në skinar për targa, paragrafi parë, të qështje e urgjensës është marveshja e cila ka për bazë atë propozim. Pra ndaj, unë kam shkuar për këtë gjë. Jemi dakorduar për tekstin, për marveshin për të pagjeturit, për zhdukurit me dhunë. Jemi dakorduar. Dy faqe është teksti, mungojnë veç në nënshkrimet. I imi jo, unë isha i gatshëm ta vendos. Serbia refuzoi. U dakorduam për tekstin. Merrim me mend, në Bruxelles nuk përmendet që ka marveshje të dakorduar. E kemi dakordu tekstin, e kemi negociu edhe janë pajtu palë për tekstin. Kur vjen puna për nënshkrim, unë jam i gatshëm, Serbia nuk është. Dhe asnjë dënim, asnjë gjykim, asnjë kritik ndaj Beogradit.